Inte det så att han får sig skena på honom och inte. Nej, kan jag att som på honom. Så nu kan jag komma ett ord. Bede på att det sa dit. När du med en ny författus det zoras. Så jag som är fötig som vet för mig unga spon. Pontor. Så ska jag få sin pontor. Jag har paga. Paga, nu kan jag spela ett milek. Att ska ta rätt. Att så att du är bra ny och vid en tjeder. Për nuk është... Në 4 vjetë të duhe në të bërë në 4 vjetë. Në kena bërë që që është të shtë, s'kena pëjtë me mërë. Sepse, mirë po, nuk ka fëqi punëtore. Ta është ti, shiko, unë në di që kjo është bisede rrezikshme për mu, është bisede rrezikshme për ne, se ku e themi ne këtë na udhe në fytë, aja. Dhe pastaj, ku i tregojmë këto, di që a thonë, po kjo nuk është punë, kjo është sklavri, kjo është poshërsi, kjo është pamesi. Ndërko, ne mirë shumë keq për ata që nuk duan të kuptojnë, po s'kemë çfarë bëjmë. Ne besoj e informuam, që se si e informuam të informoj, kemi kaluar dashti ligjin e ri për të huajt, që është shumë i thjeshtë. S'ka fare më nga ato procedura të tashme. 7 ditë është procedura për të marrë punëtor të huaj dhe po të them me këtë pagë që ke ti këtu, e ke të garantuar se unë shoh që ka filluar të marrin edhe të tjerët. Po, ja, po i ke dëshuar. Punëtor të huaj nga Bangladesh. Bangladesh, ti si po ta marrësh ti? Ai ndje ke porosit. Po, Bangladesh. Ata kanë një. Me 500 dollar. Po, edhe do të sigurosh edhe një vend për. Po, ti vetëm për këtë, ja ushimin e kanë marrë. E kanë marrë ushim. Vetëm vjetin. A, është më mirë. Vetëm vjetin. Dhe i ke pronto dhe s'dina shqip që të merrem tash e theme. Po, do të bëj një kat apo sa fat kështu për ta. Kur të fillojnë të mësojnë shqip, fillon ndroj, se fillojnë të shëtheme, një hynë krymi jo politika, jo demokracia, jo njëria, jo Europa, jo bota, jo ona. Një shoqi të që i sjellin, edhe jam në i bomi herë, dhe kem të orë, për në ropë në bia, dhe në prej gjithë s'ka, se na bëli pagu ma dhe ta për 15.000 lekshët për punëtorë që u dote, por në prej në dhe, të ashtë i do të vazhdojnë me morë, se të që i punëtorë. 400 dolar dojnë atë. Po më po. Por, ata t'jopin 400 dolar, t'jopin 800 dolar t'yre tonë, se për një dite. Janë punë dhe skapa. Edhe janë pëntor që ponë të mamë në makinë që do në natë, e vinë të mamë në ta makinë që do në gjithë. Pra vinë, janë profesionista, shkurë.